Presidenti serb Aleksandar Vučić gjatë një takimi me Recep Tayyip Erdogan, homologun e tij turk, i është ankuar për marrëveshjen ushtarake mes Kroacisë, Shqipërisë dhe Kosovës. Ai e cilësoi këtë bashkëpunim si aleancë ushtarake të drejtuar kundër Serbisë. Sipas tij, takimet mes shefave të shtabeve nuk lidhen me çështje teknike, por me strategji dhe taktika ushtarake. Vučić deklaroi se çdo aleancë e tillë përbën kërcënim për një palë të tretë dhe shtoi se përfshirja e Prishtinës e bën situatën më shqetësuese për Serbinë. Nuk është çështje ndërtimi fabrikash, është bashkëpunim ushtarak teknik dhe ajo për cilën po flasim është një aleancë ushtarake. Kur takohen shefat e shtabeve nuk flasin për prokurimin, por për strategjinë dhe taktikat e veprimit ushtarak, si të sulmohet, si të mbrohet. Kur thonë se nuk është kërcënim, çdo aleancë ushtarake është një kërcënim dhe drejtohet kundër dikujt. Duhej të përfshihej Prishtina sepse është një kërcënim për Serbinë, është një kërcënim i madh për Serbinë dhe popullin serb, tha Vučić. Gjatë bisedës me Erdogan, ai paraqiti qëndrimin e tij për zhvillimet që sipas tij po japin vrull kësaj aleance. Vučić përmendi ushtrimet përbashkëta ushtarake, diskutime për mbështetjen e automjetit Shota dhe analiza mbi lëvizjet e mundshme të kundërshtarit. Ai theksoi se Serbia nuk ka ekspozuar të gjitha kapacitetet e saj ushtarake. Presidenti serb deklaroi se vendi i tij nuk do të ndërmarrë veprime sulmuese dhe nuk do të bëhet pjesë e aleancave ushtarake duke ruajtur neutralitetin. Ai shtoi se Serbia do të vazhdojë të forcojë ushtrim për të frenuar çdo kërcënim të mundshëm, edhe se në paradën e fundit ushtarake në Beograd nuk janë paraqitur të gjitha mjetet në dispozicion. Dikush po e parashikon këtë jo për veprime mbrojtëse, por sulmuese në rast të disa skenarëve në Europën lindore. Generalët tanë janë vetëdijshëm për këtë, ne nuk do të sulmojmë askënd, nuk do të hyjmë në aleanca, do të qëndrojmë neutral, por po e forcojmë ushtrinë për të penguar armiqtë e mundshëm, nuk treguam gjithçka në paradën në Beograd, shtoi ai. Takimi mes Vučić dhe Erdogan ishte i treti brenda 6 muajve. Gjatë bisedimeve u përfshin edhe çështje që lidhen me marrëdhëniet me serbëve dhe bosnjakëve në Bosnjë Hercegovinë, si edhe raportet ndëretnike në Serbi.